Poezi nga Albert Camus. E dashura ime, në mes të urrejtjes zbulova brenda vetes një dashuri të pathyeshme. Mes lodhëve zbulova brenda vetes një buzëqeshje të pathyeshme. Mes kaosit zbulova brenda vetes një qetësi të pathyeshme. Në mes të dimrit kam kuptuar më në fund se brenda vetes kam një behar të pathyeshëm. Dhe kjo më bën të lumtur, sepse kjo vërteton se s'ka rëndësi se sa ashpër më kundërvjet bota, nga se brenda vetes kam diçka të fortë, diçka më të mirë që sa kaq më shtyn të shkoj përpara. Albert Camus.